Ndryshe nga vitet e tjera, kësaj here matura shtetërore do të pësojë një ndryshim të thellë duke sjellë risi. Të gjithë gjimnazistët që do t'i nënshtrohen maturës shtetërore në qershor 2014, do t'japin jo dy provime me detyrim, por plot tre të tilla, si edhe dy provime të tjera me zgjedhje. Pra në total, maturantët këtë vit do të testohen për 5 provime dhe jo më për 4, siç ka qenë skema klasike që nga viti 2006, kur u implementua për herë të parë matura shtetërore. 45.000 maturantë do t'i nënshtrohen për herë të parë gjuhës së huaj si provim të detyruar D3. Ky do të jetë edhe provimi i parë të cilit do t'i nënshtrohen maturantët për këtë vit. Lidhur me provimin e gjuhës së huaj me detyrim, në total testi do të ketë 25 pyetje, ndërsa totali i pikëve është 50 pikë. Testi i gjuhës së huaj me detyrim ndahet në 3 pjesë: lexim, përdorim i gramatikës dhe shkrim. Dy pjesët e para kanë secila nga 20 pikë, ndërsa pjesa e fundit, shkrimi, ka vetëm 10 pikë. Niveli i testit është A2, ku përfshihen njohurit bazë. Një prej risive të maturës 2014 është futja e pikëve dysheme, ndaj që një maturant të quhet kalues duhet të marrë 20% të testit. Kështu, maturantët në provimet me detyrim përfshire dhe gjuhën e huaj me detyrim duhet të marrin jo më pak se 10 pikë në secilin prej 3 provimeve që të konsiderohen kalues.